Të nderuar teleshikues, mirë se vini në Slogan. Do të diskutojmë në emisionin e sotëm për arkeologjinë e Durrësit, për dyrrahun e vjetër. Pikërisht për diskutuar për këtë temë kemi të ftuar një arkeolog, zotin Eduard Shehi. Zoti Shehi, faleminderit që pranuat. Faleminderit ju për ftesën. Pyetja e parë është që kemi parë në ekspeditat tuaja këtu në Durrës, kemi pasuruar edhe ne në kronikat tona, harta e re arkeologjike e Durrësit. Çfarë është kjo hartë për ta njohur më gjerë opinionin dhe puna juaj deri tani ku ka arritur? Ju falenderoj për ftesën dhe për iniciativën, sepse në përgjithësi jemi mësuar në arkeologji të rinë paksa të tërhequr nga shtypje apo nga media dhe nga reklamimi, kështu që në farë mënyre është edhe gabuar nga ana jonë, për të duke pasi sjellim mangësi në informimin e publikut, për këtë arsye ju falenderoj për ftesën. Siç e keni bërë të ditur para pak kohësh në një nga misionet e juaja të lajmeve, kemi është viti i dytë që ne po punojmë për krijimin e një harte të trashëgimisë arkeologjike në qytet të georeferencuar. Që do të thotë, synimi jonë është të marrim të gjithë monumentet e qytetit, të njohura apo të panjohura, të vizituara apo të pavizituara, të ruajtura apo jo të ruajtura, dhe të gjitha të hidhen në një sistem hartash, baze hartografike e të relievit apo kadastrale. Sipas orientimeve dhe tipareve specifikeve që ato kanë pasur në momentin e zbulimit. Çfarë do thotë kjo? Për të shpjeguar pak më qartë duhet të kthehem pak mbrapsht në kohë. Në Durrës gjatë 200 viteve të fundit janë bërë një seri ngërmimesh, sondazhesh, ndërhyrjesh të përmasave të ndryshme. Pranë mureve fortifikuese, pranë monumenteve të ndryshme, të rastishme në përpjesë të qytetit, por mungon informacioni i qartë, i detajuar, mbi gjetjet e tyre i përmbledhur. Në një tentativë të bërë para disa vitesh, në një bashkëpunim shqiptaro-italian, për të njëjtën gjë për hartën e qytetit, u arrit që të mbledhet informacioni, i vendosën në një hartë kadastrale moderne, por në formën e njollave, që do të thotë në vendin e zbulimit, në formën e, po i quajtë, gropës e hapur, vendose një figurë poligon katror, drejtëkëndësh, si pas formës gërmimit, dhe ipej në formë teksti për shkrimi i gjetjeve. Po. Me këtë projekt të ri, ne synojmë të bëjmë një hap më te. Pra të mirët çdo strukturë, jo më thjesht informuese, tekst informues, por çdo strukturë e pozicionuar me sistem satelitor pozicionimi, pra të jemi sa më pranë realitetit të vendosjes e objektit të strukturës së murit të zbuluar, dhe të gjitha këto në një hartë të vetme. Problemi që ndronë se tek fakti që deri më sot, duke mos pasur një hartë përmbledhëse, gjurmët e ndryshme të zbuluar, të marra veçantë njëra tjetërës, në fund fundi duken parënci. Nuk ka në i vlerë të veçantë për të bërë, për ndonët një murë këtu, një murë atje, nuk është se të tregon shumë, si për profesionistët, për arkeologët, ashtu edhe për popullsin që nuk është e direkt e lidhur me arkeologjin, po thjesht dashëm njërë. Pra, të bëjmë më të qartë për shikusit edhe ata që nuk e kanë kulturën arkeologjike ashtu si kur e keni dhe ju që merri me këtë shkencë. Deri tani, në Shqipëri ka pasur harta arkeologjike vetëm për objektet që janë zbuluar mbi sipërfaqen e tokës, pra flasim konkretisht për dyrrahun, dhe ju do të avansoni, do të jepni edhe objekte që i ruan ende në toka e Durrësit, apo jo? Hartat arkeologjike deri më sot, 2 apo 3 që janë botuar, kanë marrë si bazë monumentet ekzistuese, murin e fortifikimit, amfiteatrin, termat romake dhe tek tuk ndonjë monument të vogël që ruhet ende që është i vizitueshëm. Pra, në të gjithë hapësirën e Durrësit kemi 4 apo 5 monumente të vendosura në një hartë përbashkët, jo më shumë se kaq. Dhe kjo është e pamjaftueshme dhe deri diku edhe keq informuese, jo e qëllimshme, por nuk të jep realitetin e terrenit. Ky është synimi që po përpiqem të mbulojmë. Në këtë formë, kemi bërë rilivimin e ri të gjithë monumenteve ekzistuese me pajisje stacion total me pozicionim satelitor. Kemi bërë punë arkivore për të marrë të gjitha zbulimet e bëra ndër vite dhe për t'i vendosur në një jetën bazë hartografike, si edhe do të synojmë të bëjmë edhe studimin geofizik dhe geomorfologik të nëntokës.
Do të thotë, në studimin geofizik, synojmë të bëjmë studimin e nën tokës me pajisje elektromagnetike dhe sizmike, në mënyrë që në bazë të rezistencës që jep toka përkundër goditjeve elektrike, sizmike apo magnetike, të arrijmë të kuptojmë në masat, në vijë të trashë, sepse në të juar është e pamundur, ka apo s'ka struktura murore, thellësin, gjërsin, gjatësin, në mënyrë që të arrijmë të plotësojmë aq është e mundur këtë hartë, pa e dëmtuar në tokën, pa kryuar probleme për shembull për rrugët, për parqet, apo për pronat private të banorëve ku do të kemi mundësi të hymë, në barët e cilëve mund të hymë, mund të punojmë. Pra e thënë ndryshe kjo që thatë ju, shqiptarët apo dhe turistët e huaj njohin si kala e vjetër e Durrësit këtë kala që ne shohim aktualisht. Por në të vërtet, kush është kalaja e vjetër e Dyrrahut në kohën e antikitetit pra? A është më e madhe, më e gjerë kjo kala? Kjo është vetëm njëra nga pjesët që do të mbuloj ky projekt. Pra, muri i fortifikues që shikoni ose është vetëm pjesa perëndimore, jo perëndimore e ruajtur. Ndërkohë që realisht burimet antike dhe gjurmët e zbuluara nga arkeologët tregojnë për një sipërfaqe shumë më të madhe. Dhe jo vetëm të një periudhe, por të disa periudhave kohore. Kemi murin antikitetit. Kemi murin e madh bizantin, që shkoi edhe më i madh se sa muri antikitetit, shkon pak a shumë kohë sot rruga Hysni Mushketa. Kemi murin e vogël bizantin, që ndjek kodrën e kreshtën e Kodrëstanit apo deri që është mbrapa muzeut të luftës mauzoleut. Si dhe linja më vogël e mureve që është pretendohet se është periudhës otomane. Muri që zbret në krah të bashkisë për të kaluar më pas në drejtim të bankës shtetet për që është sot BKT. Dhe e shprehur në distancë në metra, sa është ky muri maksimal i kalasë vjetër të Dyrrahut? Shkon diku tek 4400 metra për i metra. I gjithë muri rrëthuë si qytetit muri antik. Maksimal i linjës madhe bizantine. Por me gjithë të siç po e thoja, kjo është vetëm një pjesë e projektit. Synohet të përfshihet gjithçka. Kush do të jetë përfitimi nga një studim i tillë? Po. Atëherë, do të arrijmë profesionistët të kemi për herë të parë një hartë të plotë të gjithë strukturave të periudhave të ndryshme, që do të thotë mund të jetë një ndërhyrje interaktive. Mund të nisemi nga imazhet, duke klikuar apo çukitur mbi një imazh të caktuar dhe del informacioni në ekran. Ose e kundërta, mund të nisemi nga teksti, për shembull mund të themi kërkojmë vetëm varrezat, ku janë varrezat, dhe harta do të nxjerrë duke eliminuar apo duke fshehur strukturat e tjera, do nxjerrë vetëm shtrirjen e varrezave të periudhave të ndryshme. Në këtë formë do të kemi mundësi të kuptojmë zhvillimin urban të qytetit të ndarë në faza, apo në periudha antike, bizantine, mesjetare. Të kuptojmë strukturën urbane të qytetit. Në këtë formë mund të pyesim kush janë gjurmët e rrugëve të ruajtura dhe si shtrihej sistemi urban për i themit periudhën sarmake në qytet. Atëherë, një pyetje tjetër që më lindi, cili është afati i këtij projekti dhe cilët janë aktorët që marrin pjesë në këtë projekt pra që bëhet për herë të parë për Durrësin, për Dyrrahun e lashtë? Ne sapo përfunduam vitin e dytë të punës, kemi parashikuar një periudhë kohore 5 vjeçare me mundësi zgjatje në bazë të rezultateve të punës apo të mund të vështirësive të paparashikuara që mund të na ngadalësojnë në punën që synojmë. Dhe aktorët që marrin pjesë në këtë projekt kaq të madh? Është një ndërthurje institucionesh. Nga shteti Shqip, nga Republika e Shqipërisë, është Instituti Arkeologjik i Qendrës Studimeve Arkeologjike, është Agjencia e Shërbimit Arkeologjik e Ministrisë së Kulturës, është edhe Bashkia Durrës, si palë shqiptare të përfshirë në projekt. Kolegët tuaj, apo institucionet tuaja, kemi Universitetin Lyon 2, Universitetin Paris 4 Sorbon dhe Qendrën Kombëtare të Kërkimeve Catania në Sicili. Po. Dhe në këtë projekt kaq të madh, pra që bëhet për herë të parë, mund ta specifikojmë pak rolin e arkeologëve tan, pra të institucioneve shqiptare,
dhe rolin që kanë institucionet e huaja që po marrin pjesë në përpilimin e kësaj harte. Atëherë, para se të përgjigjem kësaj pyetje, duhet të shpjegoj pak punën, procedurën e ndjekur dhe realizimin për të dalë pastaj tek përgjigja e pyetjes që bëhet. Gjithçka fillon me studimin e arkivave, e cila paralelisht ka shkuar me rilevimet e monumenteve ekzistuese. Që do thotë, arkivat janë të Institutit Arkeologjisë, të Agjencisë Shërbimit Arkeologjik dhe të Institutit Monumenteve. Pra, baza është studimet e kryer nga arkeologët shqiptarë. Baza punës është gjithçka që arkeologjia shqiptare ka bërë ndër vite. Kemi arritur të mbledhim arkivin e Institutit Arkeologjik, Institutit Monumenteve dhe të Agjencisë Shpëtimit dhe këto po i digitalizojmë dhe po i hedhim në bazën hartografike. Ndërsa, ndarja e punës më pas për realizimin e projektit varet nga specifikat e ndryshme që ka se cili institucioni përfshirë. Ju përmenda studimin geomorfologjik. Studimin geomorfologjik është marë përsipër nga një arkeolog, nga një studiues francez, Eric Fouache, i njohur tashmë për studimet e tij që ka bërë në Korçë, pellgun e Korçës apo në Apolloni, në bashkëpunim me geolog shqiptar. Pra, duke qenë se kemi të bëjmë me një çështje specifike, studimin e nën tokës në funksion të arkeologjisë, e cila relativisht është një fushë e rinë në Shqipëri, detyrën kryesore ka kolegu francez. Sigurisht, si që thash, në bashkëpunim me koleg shqiptar geolog të Universitetit të Tiranës apo të Institutit të Gjeoshkencave. Ndërsa, po kështu, studimin geofizik, që ju përmenda më parë, studimin në togës në përmjet goditjes me impulse, është marë përsipër nga kolegët italian të Katanias. Ne kemi bërë tashmë një prof të parë në teren, ku do të ishim interes për shembull të përmendja faktin që fal foto vajrore të vitit 1920-1930 shikohej ngjyrmet e një banese të madhe në njërin nga lulishtet përballë muzeut të dëshmorëve në krahët majt ku sot janë bërë një seri baresh, shikoheshin fotot e një banese shumë të madhe. Ne para dy vjetësh bëm studimin geofizik të nën tokës dhe arritëm të piketojmë ngjyrmet e monumentit dhe planimetrin e cila korespondonte direkt me fotot ajrore, pa e prekur nën tokë, pa kryer probleme për rrugët, trotuarin, apo edhe vetë lishtën. Dhe edhe në këtë proces, është përgjegjës për realizimin e terren kolegu italian. Po, një pyetje tjetër. Ju po vazhdoni një punë të nisur nga arkeolog shqiptar dekada e dekada më parë. Për t'i risjell në memorje dhe punën e tyre, ju po vazhdoni tani, të tjerë do t'a vazhdojnë pas nesh. A mund të themi se sa përqind e pasurisë në tokës së Dyrrahut të Lashtë ndodhet e ekspozuar në sipërfaqe, mbi sipërfaqen e tokës këtu në qytetin e Durrësit? Dhe pyetja është e vështirë dhe komplekse. Monumentet e vizitueshme janë shumë pak. Siç e përmenda, pjesa e mbetur e fortifikimeve, amfiteatri, forumi bizantin, termat romake. Janë vetëm 4 monumente që janë të vizitueshme aktualisht. Pra, ta themi ndryshe. Shprehja në përqindje është shumë minimale, gati e pa llogaritshme. Po ta themi ndryshe, atëherë çfarë pasurish të tjera ekuivalente me këto që janë zbuluar fshe ende në toka e Durrësit? Një bibliotekë për shembull, çfarë fshihte ka qenë e jashtëzakonshme. Çfarë ka aktualisht është e vështirë të thuhet sepse ne ende sot nuk kemi të vendishëm për dëmet që janë bërë në tokës. Ende nuk e dim çfarë është dëmtuar, ku është dëmtuar. Ju përmendet bibliotekën, ne dim nga burimet antike, po nga mbishkrimet. Njohim një mbishkrim të zbuluar që në shekullin 19, i cili përmend praninë e një biblioteke në qytet. Po ne ende sot nuk e dim se ku ndodhet kjo bibliotekë, nuk është zbuluar. Pra, përqindja e nën tokës qytetit, e monumenteve të Durrësit antik, që është e vizitueshme, është shumë e vogël. Përqindja e nën tokës së gërmuar nga arkeologët është pak më e madhe, por nuk është e vizitueshme. Ndërsa përqindja e gërmuar në forma nga më të ndryshmet, për pallate, për banesa, të lishme, të palishme, të ndërvite apo ndër shekuj, është e paqartë, është një shifër që nuk mund të llogaritet me të dhënat që kemi në dispozicion. Mjafton të përmendim vetëm faktin e, siç pyetet më parë për Kalanin, për Kështjellën e Durrësit,
deri në 1912, pra në shpallin e pavarësisë, fortifikimi për periudhës otomane ruaj i gjithë në këmbë, 100%. Në 100 vjet pavarësi, ne e kemi pothuaj zhdukur të atë, ruaj vetëm pjesa që sot është vizituashme. Po, një nga objekte arkeologjike më të rëndësishme personifikimi Durrësit është dhe amfiteatri. A mund të flisni për rëndësinë e këtij amfiteatri për kohën kur u ngri dhe funksionoi dhe aktualisht? Atëherë, marrja në vete, me temë si bisedë në vete, vetëm e një monument apo dy monumentesh, një farë mënyrë shmanget paksa nga tematika e bisedës sonë dhe personalisht nuk do të mdoje që të përqendroheshim në një apo dy monumente, sepse do të ishte sikur i kthenim krahët pjesës tjetër të Durrësit, të Durrësit antik, i cili nuk njihet. Megjithatë, bëhet fjalë për monumentin e vetëm të llojit të tij të ruajtur në Shqipëri. Është një ndër strukturat më të mëdha dhe më magnifice nga teknologjia e ndërtimit për periudhën e vet. Por e cila ka nevojë për ndërhyrje thelpsore, profesionale dhe shumë të rëndësishme financiare. Këto janë dy çështjet kryesore që ai monument ka nevojë. E keni fjalën për ringritje të murave, për shtim? Më shumë se sa ringritje është për studim, gërmim, mbrojtje. E ngritja apo rekonstruksioni i murit vjen si një fazë e mëvonshme, pasi ti të kryer këto për tre proceset e para. Po, ju pa qëllim ta bëra pyetjen për amfiteatrin e Durrësit, të risjellim në mendje disa thënie të kohës së Romës së lashtë. Për shumë për Apollonin flitej Civitas Liberi et Immunis. A ka në këtë kohë thënje që të perandorve romak, ose të dietarve të asaj kohë që e lartësojnë qytetin e Dyrrahut, e lashtë? Pra, dhe cilat janë disa? Si vlerësoj Dyrrahun në ato kohë? Nga arkeologën, nga profesionistët e fushës, Dyrrahu, apo Durrësi sotëm, mbahet si qyteti më i madh i Adriatikut lindor. Kjo është parë, jo vetëm nga gjetjet e pjesme të kryera pjesë në ndryshme të qytetit, është nga përmendjet e burimeve antike, si që u thatë një aftonë përmendjen Ciceronin, që a e qonë në qytet të madhë i Arën, apo i është vënë edhe emërtimi tabela, taverna e Adriatikut, apo qyteti po ashtu ka qenë subjekt në një nga komedit e Plautit, me Nehmet, dy vlezërit me Nehmet, cilët pas i kishin humbur njëri tjetrin, të ritakohen në Dyrrah dhe gjejmë një përshkrim shumë të bukur të qytetit, si të banorëve, ashtu dhe të vetë qytetit. Pra, bëhet një fjalë për një qytet të rëndësishëm për nga pozicioni gjeografik, cili ishte në mes lindjes e perëndimit, mes Italisë, si qendër e perëndërisë, dhe mes një pjese, dhe pra një pjese të rëndësishme të perëndërisë, ishte një qendër e zhvilluar ekonomike, ishte pikë tranziti shumë rëndësishme e mallrave, e kulturave, ideve, e politikave. Ishte një qendër ashtu rëndësishme prodhimi. Dihen tashmë, njihen prodhimet e Durrësit në qeramika apo në metale, të cilat jo vetëm kanë mbuluar tregun e brendshëm dhe tregun e afërt, por edhe janë eksportuar. Njohim tashmë eksportet e Durrësit drejt Dalmacisë, drejt qyteteve greke, drejt Puljas, apo dhe Prapatokës, deri në Rumaninë sotme apo në Bullgari. Pra bëhet fjalë për një nga qytetet më të rëndësishme të territorit që sot korrespondon me Shqipërinë, por edhe me gjërin e Ballkanit. Një trashëgimi e cilën ne kemi pasur fatin ta kemi, për të cilën ne duhet ta mbrojmë dhe të dimë ta përdorim në interesin ton, jo thjesht interes ekonomik. Po, dhe kur ra lavdia e Dyrrahut, pra ishte një fatkeqësi natyrore që u bë shkak shkatrimit të qytetit të Dyrrahut? Projekti që kemi marrë përsipër të ndërtojmë, siç u përmenda pak më parë, synon të japi çka njihet nga qyteti të ndarë në lejer apo në shtresa hartografike, që do thotë të arrijmë të kuptojmë evolimin, ndryshimin apo dhe rënjen e qytetit në bazë të periudhave kronologjike, të arrijmë të ndajmë qytetin e periudhës romake nga qyteti i periudhës bizantine apo nga qyteti i periudhës mesitare. Pra në këtë formë jo vetëm më të mbështetemi tek gjurmët apo tek të dhënat e burimeve historike, të cilat na tregojnë që qyteti si pjesë normale e perandorisë romake, pastaj perandorisë romake të lindjes Bizantit e më pas me rënimin e Bizantit si një territor për të cilin
kishte përplasje dhe konfrontime nga më të ndryshme të mes fuqive të lindjes të perëndimit. E më pas që arriti të pushtojë nga perëndëria osmane, të kuptohet realisht, jo më thjesht burime historike, por edhe realiteti në terren. Në këtë formë, për të përgjigjur, kjo ishte një përgjigje pak seancore pyetjes suaj, për të dalë një përgjigje më të qartë dhe më të shkurtër, historia ka pasur volimet e saj. Nuk mund të themi qartësisht një periudhë rëni apo një periudhë ngritje, sepse edhe për një periudhë rënimi ka pas dhe ajo vlerat e veta, të ndryshme nga periudhat parëndëse, të cilat mund të kenë pasur një shkëlqim më të madh. Pra, ka pasur ulje dhe ngritje, por gjithmonë secila periudhë ka pas vlerat e veta, rëndësinë e vet dhe trashëgiminë e vet. Dhe për të përmendur është që Dyrrahu i dikurshëm dhe Durrësi i sotëm asnjëherë nuk kanë mbetur të pabanuara. Pra kemi vazhdimësi të jetës që prej themelimit saj, apo jo? Kjo është një nga të dhënat që kanë nxjerrë ngërmimet arkeologjike ndër vite në këtë qytet. Siç e tha dhe ju, vazhdimësinë e jetës pa ndërprerje kuptohet me ulje dhe ngritje të veta, me një proces urbanizuese të mrekullueshme apo me një rënje të urbanizimit deri në kthim pothuajse në fshat. Por jeta ka vazhduar gjithmonë pa ndërprerje. Së fundi, para se ta mbyllja, do doja të cekja edhe dy pika të shkurtër por të rëndësishme. Njëra ka të bëjë me prekshmërinë e këtij projekti, jo vetëm nga profesionistët, por edhe nga dashamirët e arkeologjisë. Ne synojmë që përveç materialit në CD, i cili do të shpërndahet institucioneve pjesëmarrëse dhe do të jetë pjesë e botimit përfundimtar, materiali do të vendoset online në një faqe interneti, ku çdo njeri mund ty dhe të shikoj çfarë ka ky qytet, si i kanë vendosur dhe propozimet e shtrirjes urbanistike të qytetit ndër shekuj. Dhe një nevojë, pika e dytë, që nxjerr kjo hartë, që duhet patjetër të shtrohet fort, është nevoja për një zonifikim të ri për të mbrojtur trashëgiminë historike arkeologjike të qytetit. Pasi zonifikimi aktual nuk është i mjaftueshëm dhe krijon probleme në realitetin në terren për mbrojtjen e monumenteve. Zoti Shef, faleminderit që biseduam së bashku në emisionin Slogan. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar televizionistë, ky ishte emisioni Slogan për ditën e sotme. Folëm për arkeologjinë e Dyrrahut. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru pafshim në emisionet e tjera.